Zjarri rënë dy ditë më parë në pyjet e orëshit në Mirdit vijon të jetë aktiv. Për shkak të rrënit të thyrë malor, shurja e flakeve ka qenë e pamundur, ndërsa deri me tani janë djegur qindra hektar pyje në malet e bulsharit. Era fort ka favorizuar për hapjen e flakeve në disa drejtime, por fatmirësisht nuk raportohet për rrezik në zonën e banuar. Prej dy ditë rezervfikësit dhe punonjësit e agjencisë së pyjeve të bashkisë Mirdit ndodhen në terren. Ata kanë ndërhyrë me mjete rrethanore, por pamundur që të vënë në kontroll flakët. Në këtë situatë, autoritetet vendore pritet të kërkojnë ndërhyrjen nga ajri për shurën e këtij zjarri, I cili po shkrumbon që prej ditës së shtunë pyjet e bulsharit, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme në ekonominë pyjore të kësaj zone.